Imran nga fillimi. Një hyrje shumë e shkurtër. U bën një nismë shumë interesante. Ne dham një shfaqje në një klub që si formator stand-up comedy club. Për herë të parë në Shqipëri. Që publiku vjen, pin, shijon shfaqjen, pin dhe cigare. Është një nismë e suportuar nga Digital dhe Triangle Media Production, ku nuk mirë pritën vetëm aktor profesionist, po edhe aktor jo profesionist dhe amator. Gjithsesi është një nisë shumë e mirë për të ofruar talente dhe ato që tu më promovojnë vetën në skenë. Një falenderim special për Digitalin, për këtë nisë, dhe unë tani kam qiftë me që u fikën dritat me interpretim aktorial, them të aprovoj me i kong blues nga Lazarati. Po që kanë marrë kuptu Tironësit. Thank you.
Bak. Hele için dijital bir. Zuvar gibi cimar bu için bir şey. Rarnega, Rarnega su için. Ja, dat doen we het. Rarnega su is niet Albanisch. Duchonne. Kom met Duchonne. Kom met Duchonne. Kom Duchonne. Abbiamo